Të nderuar shikues, ju përshëndes, do të jemi së bashku në minutat e ditarit informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Shqipëria dhe Kosova i dhanë sot lamtumirën e fundit shkrimtarit të madh Ismail Kadare, i cilësuar si kolos i letërsisë shqipe që futi Shqipërinë në hartën botërore letrare. Homazhet që u mbajtën në teatrin e operas dhe baletit bën bashk figura dhe personalitete të larta të jetës politike shqiptare dhe kosovare. Në fjalën e tij, kryeministri Rama tha se Ismail Kadare ngjiti letërsinë shqipe në panteonin e mbar botës. Në homazhet e zhvilluara për shkrimtarin Ismail Kadare, ka patur një numër të lartë edhe të qytetarëve të thjeshtë nga e gjithë Shqipëria, të cilët kanë dashur të jenë të pranishëm në lamtumirën për shkrimtarin, i cili, siç shprehen ata, ju dha shpresë në ditët më të errëta. Shkrimtari Odise Kote ka vlerësuar shkrimtarin e madh shqiptar Ismail Kadare. Në një lidhje për RTS 24, shkrimtari Kote tha se Kadare nuk ishte vetëm një shkrimtari madh që sjolli dritë në letërsinë shqipe, por ishte ai që i dha Europës një gjuhë të madhe nga një vend i vogël. Me një minut heshtje, nisi ceremonia përkujtimore në nderim të gjeniut të letrave shqip Ismail Kadare në panteonin e qytetit. Një grup intelektualësh gjirokastrit ndërmorën këtë nismë duke dhënë edhe mesazhe ngushëlluese për korifeun e letrave. Ju njohim tani më gjerësisht. Shqipëria dhe Kosova i dhanë sot lamtumirën e fundit shkrimtarit të madh Ismail Kadare, i cilësuar si kolosi i letërsisë shqipe që futi Shqipërinë në hartën botërore letrare. Homazhet që u mbajtën në teatrin e operas dhe baletit bën bashk figura dhe personalitete të larta të jetës politike shqiptare dhe kosovare. Në fjalën e tij, kryeministri Rama tha se Ismail Kadare e ngjiti letërsinë shqipe në panteonin e mbar botës. Qeveria shqiptare në kujdesin e posaçëm të kryeministrit Edi Rama organizuan në sallën e teatrit operas dhe baletit ceremoninë e lamtumirës për njeriun e letrave dhe të gjuhës shqipe, shkrimtarin Ismail Kadare. Elena Kadare, bashkëshortja e tij, përzgjodhi mikun e kahershëm, kryeministrin Rama, për fjalimin e fundit, fjalimin për atë më të shquarin e letërsisë kombëtare e ndërkombëtare. Dashur Ismail, nuk ta tregoj dot, sa do doja të ta tregoja. Ç'më pan syt e ç'më tha mendja, duke u marrë me funeralin tënd. Por spaku më duhet të të falenderoj që me këtë novel të pashkruar, e cila është pa diskutim për mua ajo shenja që shkruajt e se do të bëje para se të ikje, më dhe dhe atë përgjigjen sa mora dot në gjallë, kur thoshe nuk shkruaj më, dhe nëse të pyesja po pse jo, ma kreje i kam thënë të tëra. Nuk bindesha dot, dhe më duhej mëkat, që pena e ti ishte shtrirë e pajetë diku në shpinë buzdedit. Por sot, jam plotësisht i bindur se Ismail Kadareja i tha vërtet të tëra, ç'kishte për të thënë. Dhe nuk kam asnjë dyshim që ky vend nuk do ta zhinjer kur në atë bindjen e tij kokëfort, sepse kur ky vend nuk do të rresh përsëritur i me vete, mbase në mënyra të reja, por pa thënë asgjë të re, gjithçka Ismail Kadareja tha për të, dhe për kë në të jetoj, apo do të jetoj. Ja kam thënë më shumë sa një herë, po edhe unë sot e di, që do t'i vinë shumë mirë, nëse po t'kishtë mundësit me të pjesë këtu me sy e vesh në funerarin e ti, t'i dëgjon të këta reshta. Mendimin tuaj që ndërron në trurin e but, si lakeu i dhjamur në kanapen me zdral, do të tallë me zhelen e përgjakur të zemrës, gjersa të ngopem, irnak dhe brutal. U presh në paqe Ismail, i the gjitha.
Kryeministri tha se Ismail Kadere jetoi si dëshmitari një fjale për të cilën mori të tërë lëvdatat e botës dhe tërë smirën dhe sharjet e vendit të tij. Ai erdhi, shkroi dhe iku. Në homazhet e zhvilluara për shkrimtarin Ismail Kadare ka patur një numër të lartë të qytetarëve të thjesht nga e gjithë Shqipëria, të cilët kanë dashur të jenë të pranishëm në lamtumirën për shkrimtarin, i cili siç shprehen edhe ata, ju dha shpresë në ditët më të errta. Qytetarë të shumë t'i kanë dhënë lamtumirën në fundit shkrimtarit Ismail Kadare, të cilin e kujtojnë përmes veprave që ai la si pasuri kombëtare. Të trishtuar për këtë ikje, ata thonë se janë me fat që jetuan në një kohë me gjeniu në letrave. Respekt i madh edhe ne prandaj erdhëm e nderuam me gjithë dëshirën. Ismail Kadare është një figurë e madhe, i cili tashmë ka krijuar performancën e tij kombëtare dhe ndërkombëtare me veprat e tij të shumta, të cilat janë përkthyer në shumë gjuhë të botës. Veprat e tij do rilexohen dhe do rilexohen dhe do lexohen nga ato që s'kanë lexuar. Mund të them që ai është një personazh i padiskutueshëm, një gjeni i letrave shqipe. Emri i tij e ka lartësuar emrin e Shqipërisë kudo në botë. Kadare, është gjithçka. Është vetë kombi, është vetë zëri i kombit shqiptar, është vetë i hona e gjuhës shqipe, e letërsisë shqipe në botë. Kadareja pastaj nuk është thjesht i kombit shqiptar, pra i Shqipërisë, i Kosovës. Joni i Çamëri, sepse unë jam nga Çamëri, por Kadareja është dhe i mbar botës. Me nder, me respekt edhe ta përcjellim ditën e fundit. Vini nga Kosova? Po, nga Ferizaj. Vajza dhe 7 vitë të dinë rëndësinë dhe këti momenti për atë arsye. Për mua është nga afektuara dhe ndritur kombëtare. Unë e vënë një radhë me Skënderbeu, me Nën Terezën, me Papa Albanin e 11, është humbje madhe. Profetët flasin edhe shtrirë. Kadari është vetëdija e genit të racës sonë në ekzistencën mira vjeçare. Kjo është humbje kombëtare. Nuk është si kur bëjmë letërsi edhe. Ai ishte edhe filozof i çështjes shqiptare. Ai ishte pasusi më i denjër i lindjes tonë kombëtare. Ne jemi brezi që përkasim Ismail Kadares. Edhe si që thoshtë një organ shumë bukur, ai që i vetëmi njëri që trojë që vëmendën e rinis tek përëndimi. Ai profesion, më do të është ndërgjegjën tonë, profesion Shqiprin, profesion Shqiptarët. Një humbje madhe, pa tjetër, për ne si familje do jetë gjithmonë me ne në jetën tonë, prandaj humbje nuk është. Shqipëria ka humbur njeriu më të shquar, jo vetëm për Shqipërinë, po për gjithë botën, për derisa vepra e tij është përkthyer në shumë gjuhë tuaja. Për Shqipërinë, iku Ismail Kadareja, po si kënkur, emri dhe vepra e tij do jetojnë në shekuj. Shkrimtari Ismail Kadare u shua në moshën 88 vjeçare, duke lënë pas veprat e tij që i dhanë Shqipërisë një dimension botëror. Shkrimtari Odise Kote ka vlerësuar korifeun e letrave shqipe Ismail Kadare në një lidhje të drejtë për drejtë me RTS 24. Kote tha se Kadare nuk ishte vetëm një shkrimtar i madh që solli dritë në letërsinë shqipe, por ishte ai që i dha Evropës një gjuhë të madhe në një vend të vogël. Shkrimtari Odise Kote ka vlerësuar Kadaren si një ndër shkrimtarët më të mëdhenj bashkohor. Ai u shpreh se Kadare ishte i pari që i dha shkëlqim një letërsie kaq të madhe sa letërsia që Kadare krijoi. Kadarea në letërsi në fakt erdhi si një uragan. Gjirokastra, besoi dhe Zoti, i dha atij atë që pak shkrimtarve u jep. I dha instrumentin e talentit dhe të fantazis. Mos haroni që Kadare që në moshën 26 vjeç botoi romanin Generali Ushtrisë së Vdekur, një nga romanet që është përkthyer deri tani mbi 100 gjuhë të botës, një roman që menjëherë u përkthye në Francë, një roman që pushtoi gjithë libraritë e Evropës, dhe pas këtij romani me Kështjellën dhe Kronik në Gur, ai u bë një nga shkrimtarët e famshëm të Evropës. Gjithashtu Kote ndër të tjera theksoi se Kadare e siguroi lexuesin e tij që në botimet e para që krijoi, gjë kjo që është shumë e vështirë për një shkrimtar. Ismail Kadare nuk ishte vetëm shkrimtar i madh,
që solli një letërsi të madhe, që solli dritë në letërsinë shqipe, por ai ishte shkrimtari emancipues i brezave të tërë të shkrimtarëve. Ismail Kadare pritej me gëzim nga të gjithë lexuesit. Ismail Kadare e siguroi që në botimet e para lexuesin e tij, dhe është shumë e vështirë që një shkrimtar të ketë lexuesin e tij, dhe aq më tepër në Shqipërinë e atyre viteve. Kadare nisi të shkruaj kur ishte ende i ri, fillimisht poezi e më pas prozë, duke u bërë prozatori kryesor shqiptar, dhe prat e tij janë përkthyer në rreth 45 gjuhë të ndryshme, duke qenë kështu përfaqësuesi kryesor i letërsisë shqipe nëpër botë. Në fund do të ndiqni një material më të zgjeruar që shkrimtari Odise Kote dha për korifeun e letrave shqipe Ismail Kadare. Kalojmë tani në një tjetër informacion. Me një minutë heshtje nisi ceremonia përkujtimore në nderim të gjeniu të letrave shqipe Ismail Kadare në panteonin e qytetit. Një grup intelektualësh gjirokastrit ndërmorën këtë nismë duke dhënë edhe mesazhe ngushëlluese për korifeun e letrave shqipe. Me lule e qirin të ndezur, zgjodhën t'i japin lamtumirën e fundit një grup intelektualësh gjirokastrit të madhit Kadare. Miq, bashkohës, por edhe dashamirës së penës së tij, u mblodhën sot në mesditë për të kaluar së bashku momentet kur Kadare u përcoll për në banesën e fundit, ku mbajtën edhe një minutë heshtje. Kjo ceremoni u mbajt në panteonin e qytetit, ku zë vend edhe biri që e bëri të njohur gjirokastrën në mbar botën. Sigurisht sot është një ditë dhimbje, është një ditë trishtimi, por ne nuk duhet të trishtohemi për humbjen e tij, por duhet të jemi krenar që e patëm Ismail Kadaren. Ai sot është në përjetësi, por nuk do të harrohet kur do jetë në zemrat tona për gjithë jetën. Pas Skënderbeut, Kadarea do të jetë padyshim njeriu i dytë më i madh që ka vënë gur të rëndësishëm themeli për sot dhe për të ardhmen e kombit shqiptar. E njohu gjuhën shqipe, e njohu kombin shqiptar, e bëri të njohur në të gjithë botën. Është një humbje e madhe për gjithë, pavarësisht se ca njerëz e kuptojnë dhe ca njerëz nuk e kuptojnë, ne me bindje i përkulemi jetës dhe veprës së Ismail Kadares. Lamtumir Kadare. Omazhi artistëve dhe intelektualëve gjirokastrit do të pasohet në vijim nga të tjera aktivitete në nder të shkrimtarit që do t'i mungojë jo vetëm Shqipërisë, por mbar botës letrare ndërkombëtare. Do të vazhdojnë gjatë sa periude që të bëjnë konferenca shkencore për Ismail Kadaren, zbërthime dhe analitika për veprën e tij, sepse sot jo vetëm ne që jemi shumë të mërzitur për ikjen e këtij kolosi, por është gjithë bota letrare ndërkombëtare. Ne gjatë këtyre ditëve kemi marrë shumë ngushëllime nga vende të ndryshme të botës për këtë humbje që ata nuk e konsiderojnë si humbjen tonë, por e konsiderojnë si humbje ndërkombëtare. Kadare u nda nga jeta në një korrik duke na lënë pas një krimtari të pasur letrare të përkthyer në mbi 45 gjuhë të botës. Një pjesë e mirë e saj i kushtohet gjirokastrës vendlindjes, të cilën e mori me vete kudo që shkoi duke e përjetësuar përmes veprës së tij. Qytetarë dhe turistë të shumtë kanë lënë mesazhet e tyre ngushëlluese në librin e shënimeve të vendosur në panteonin e qytetit të Gurt, aty ku i vendosur edhe korifeu i letrave shqipe Ismail Kadare. Kishte disa njerëz që nuk do të mërziteshe kur t'i takoje, edhe sikur jeta njerëzore të zgjaste 3-4 shekuj. Ismail Kadare prehu i qetë në paqe. Ky ishte një ndër mesazhet e ngushëllimit që qytetarët gjirokastrit, por edhe turistët e huaj, pavarësisht e njohon apo jo, ja dedikojnë korifeut Ismail Kadare. Ismail Kadare ishte një shkrimtar i madh. Erdha për të vizituar gjirokastrën dhe shkova në muzeun Kadare. Aty informova që ka vdekur. Më erdhi shumë keq për ikjen e tij. Shqipëria ka humbur një personalitet shumë të mirë. Yes, I know Ismail Kadare. E njo Ismail Kadaren. A ishte shkrimtari më i mirë i Shqipërisë dhe në botë. Është hera ime e parë në Shqipëri dhe do marrë një libër të tij për ta lexuar. Është e trishtueshme vdekja e tij.
to start reading about him. Të gjithë qytetarët të cilët nuk kanë pasur mundësi të drejtohen sot homazheve në Tiranë për gjeniun e letrave Ismail Kadare, Bashkia Gjirokastër ka ngritur vendet për t'i dhënë mesazhe ngushëllimi, jo vetëm ata që e njohën dhe punuan me të, por edhe të gjithë ata individ apo turist që kanë dëgjuar dhe lexuar veprën e Kadares dhe që sot gjenden në qytetin e tij. Ismail Kadare është eseisti që ka shfrytëzuar trashëgimin shqiptare dhe atë të huaj në krimtari, duke krijuar një profil të papërsëritshëm. Vepra e tij studiohet dhe në Universitetin e Qerem Çabej nga studentë fushës së mësuesisë. Gjeniu i letrave Shqipe, fituesi disa çmimeve ndërkombëtare, i nominuar disa herë për çmimin Nobel, Ismail Kadare zë një vend të veçantë në programet studimore që ofrohen në fushën e mësimdhënies në Universitetin e Qerem Çabej. Vepra e tij studiohet nga të rinjtë që ndjekin degët, cikli ulët, gjuhë tërësi dhe anglisht në nivelet beçelore master. Duke filluar që nga cikli i ulët parashkollori dhe mësuesia, me veprat e përshtatura për fëmijë Princesha Argjiro, pastaj vepra e tij ka një shtrirje më të gjerë në ciklin bachelor gjuhë letërsi në degët e anglishtes, ku merremi me një analizë të detajuar të veprës së tij, duke filluar me veprat kryesore përfaqësuese nga Kronikë në Gur, Kështjella, Romani Kështjella, Nën punësi pallatit të ëndrave dhe disa vëllime poetike. Studentët e mirëpresin gjithmonë leximin e veprës së Kadares, duke qenë se e njohin mirë edhe psikologjinë e qytetit tonë, gjë e cila është diskutuar edhe në përkthime ndërkombëtare, një lidhje të jashtëzakonshme që autori ka pasur me qytetin edhe me veprat e para të përkthyera në më shumë se 45 gjuhë të huaja. Krijimtaria Ismail Kadares ka shërbyer edhe si një bazë mirë për punimin e temave nga studentët. Janë bërë temat të tilla në programin bachelor, kuptohet për studentët që plotësojnë kriteret e marjes së temës, për studentët e ciklit të dytë, master profesional dhe master shkencor, dhe shpresoj dhe besoj që dhe në të ardhmen do të kemi punime shumë të bukura në lidhje me krijimtarinë e tij. Krijimtaria Ismail Kadares do të vazhdoj të lexohet me endje, ka pritur dhe do të përcjell brezat e lexuesve, pavarësisht faktit se autori nuk do të jetë më fizikisht midis nesh. Pas viteve 90, Kadare theu skemat e realizmit socialist duke çelur horizonte të reja në letërsinë shqipe e duke i dhënë një vizion të ri, si në rafshin formal ashtu dhe në aspektin e tematikës, semantikës dhe idëshmërisë. Fermerët e fshatit Zenelaj në njësinë administrative Cepo po i rikthehen punimit të tokës, klima e favorshme e kësaj zone, por edhe investimet në sektorin e bujqësisë po bëjnë që shumë banorë të rrisin sipërfaqet e mbjella me kultura të ndryshme, por edhe dru frutor. Pastrimi i kanaleve vaditëse ka ndikuar në shtimin e sipërfaqeve të mbjella në fshatin Zenelaj. Fermerët e kësaj zone thonë se këto ndërhyrje u kanë ardhur në ndim në rritjen e rendimentit të mbjellave. Po uj pas pate uj, së bëndati që një, uj duhet. Po që erdi shpejt i pari, uj na erdi, kemi uj plot. Atë tëra perimet, salator, domate, speca, barbunja, partëgjani. Rreth sa hektar tokë keni mbjell? Kemi 4 dy linë. Ne të kënaqur jemi, si dhjetë po se kam shtuar dhe si përfaqen. Tani, si pas punëve që kemi bërë, filluan dhe prodhimet të tregtojmë. Ndërkaq, Spiro Diamanti, inxhinier pran drejtorisë së pyjeve, ujitjes dhe kullimit, bën të ditur se po punohet për pastrimin dhe sistemimin e kanaleve vaditëse, në mënyrë që uji të shkojë në çdo parcelë të mbjellë. I gjithë këy kanali është pastruar nga ana jonë, tani ne jemi në mes të sezonit vaditjes dhe natyrisht të gjitha skemat, gjitha kanalet kryesore janë pastruar nga ana jonë. Në total kemi pastruar një sasi prej më shumë se 20 km kanale kryesore vaditse, me dy mjetet që kemi në dispozicionin tonë, mjetet gërmuse, po dhe me mbështetjen e punojnësve të drejtorisë së shërbimeve. Të gjithë fermerët që kanë nevojë për ujë për vaditje e kanë ujë në tokat e tyre. Inxhinieri ka një apel për fermerët që abuzojnë me shpërdorimin e ujit vaditës. U bëj thyrje këtyre fermerëve që janë në këto pikat e shpëndarjes ujit në pikat e fillestare, afër burimit
të mos ndërhyjnë në kanal, të respektojnë këta djemë që merren me shpëndarjen e ujit në mënyrë që të ketë se uji ka për të gjithë. Pjesa më e madhe e fermerëve në fshatin Zenelaj e kanë lidhur jetesën me prodhimet bujqësore. Për ta, vaditja e tokave është primare në rritjen e prodhimit. Të nderuar shikuesishtë, gjithçka e përgatitur për ditarin informativ, duat ju rikujtoj edhe njëherë se në fund të siglës përmbyllëse, do të ndiqni një material më të zgjeruar nga intervista e zhvilluar me shkrimtarin Odise Kote, i cili ka dhënë vlerësimet e ti për korifeun e letrave shqipe Ismail Kadare. Shikim të këndshëm të programeve në vazhdim, bashkë me Ruta Kopshin. Shkrimtari Odise Kote ka vlerësuar Kadaren si një ndër shkrimtarët më të mëdhenj bashkohor. Ai u shpreh se Kadare ishte i pari që i dha shkëlqim një letërsie kaq të madhe sa letërsia që Kadare krijoi. Në fakt, jo vetëm Gjirokastra, por e gjithë letërsia shqipe, e gjithë bota shqiptare, humbi një nga shkrimtarët më të mëdhenj të gjitha kohrave. Sigurisht që ai kishte paralajmëruar vetë, është një kohë pamjaftueshme. Ai dha shenjën e tij dhe iku. Sot, dje dhe sot, letërsia shqipe, bota shqiptare, Tirana, Gjirokastra, janë shumë të vogla. Më i madh tani do të jetë Qielli, ku Kadare do të shkoj në parajsë me si vlezrit e vetë klasik, Homerin, Shakespearin, Aligerin e kështu me radhë. Letërsia Ismail Kadares nuk është thjesht letërsia e një shkrimtari, por është vetëdia kombëtare shqiptare, pasi Ismail Kadare ishte i pari që me një gjuhë gati të haruar dhe prej vetë Zotit, me një gjuhë të vetmuar dhe të vetme në trungun e gjuhëve të Europës, i dha shkëlqim dhe vesk një letërsie kaq të madhe sa letërsia që ai provoi. Ne këtë jetutje do të ndajmë kohën e letërsisë, koha para Kadares dhe koha pas Kadares. Si erdhi Kadare në letërsi? Kadare në letërsi në fakt erdhi si një uragan. Gjirokastra, besoi dhe Zoti, i dha ati atë që pak shkrimtarve u ajep. I dha instrumentin e talentit dhe të fantazisë. Mos haroni që Kadare që në moshën 26 vjeç botoi romanin Generali i ushtrisë së vdekur, një nga romanet që është përkthyer deri tani mbi 100 gjuhë të botës, një roman që më njëherë u përkthye në Francë, një roman që pushtoi gjithë librarit e Europës, dhe pas këtij romani me Kështjellën dhe Kronik në Gur, ai u bë një nga shkrimtarët e famshëm të Europës, në një moshë fare të re. Por ajo që unë dua të them është fakti që në vitet 70, kur deri në vitet 73, kur ai botoi këto tre romane dhe u shndrua në shkrimtarin më të madh, jo vetëm shqiptar, por edhe në Europë, Ismail Kadare për herë të parë pas Deradës dhe Migjenit e futi letërsinë shqipe në hullit e letërsisë europiane, pra e futi në kohësi, sepse letërsia shqipe ka qenë e shmangur kronologjikisht, që do të thotë me dhjetra dhe qindra vite mbrapa, por dhe me fraktura të rënda sa ideologjike, sa prej pushtimit otoman e kështu me radhë. Kadare solli në letërsinë shqiptare Europën. Kadare solli gëzimin intelektual. Kadare solli në letërsinë shqipe entuziazmin dhe solidaritetin intelektual. Kadare solli ballafaqimin mbi bazën e kanuneve dhe të zakoneve të estetikës europiane në letërsinë shqipe. Është i pari shkrimtar shqiptar që solli në letërsinë shqipe pikërisht këtë dritë europiane, pikërisht këtë kulturë që duhet thënë që në vitet 70 ose në vitet 60-70, kur ai filloi të shkruante, Shqipëria ishte një vend i prapambetur, Shqipëria ishte një vend me gati 60% analfabet, dhe të mendosh që Kadare botonte
që në rinin e ti, qyteti pa reklama. A mund të kishte një titull më sfidus për një vënd të pashvilluar, për një vënd gati analfabet, të dal nga lufta dhe me plak të mëdha, se sa fjala reklam. Gjithashtu Kote ndër të tjera theksoi se Kadare e siguroi lexuesin e tij që në botimet e para që krijoi, gjë kjo që është shumë e vështirë për një shkrimtar. Ismail Kadare nuk ishte vetëm shkrimtar i madh, që solli një letërsi të madhe, që solli dritë në letërsinë shqipe, por ai ishte shkrimtar i emancipues i brezave të tërë të shkrimtarëve. Ismail Kadare pritej me gëzim nga të gjithë lexuesit. Ismail Kadare e siguroi që në botimet e para lexuesin e tij, dhe është shumë e vështirë që një shkrimtar të ketë lexuesin e tij, dhe aq më tepër në Shqipërinë e atyre viteve. Është interesant fakti që Ismail Kadare ndonse në diktaturë, ndonse në kushtet të vështira, ndonse në kushtet e një represioni dhe të një doktrine, e cila nuk e lejonte, ishte doktrina e realizmit socialist, realizoi dhe nxori në dritë veprat të mahnitshme dhe të jashtëzakonshme që i dhanë botës shqiptare, qytetërimit shqiptar, jo vetëm atë emancipim europian, por i dhanë edhe Europës atë emancipim i cili vinte nga një vend i vogël, nga një gjuhë në duke e vogël, por nga një gjuhë që kishte filluar të merrte për masat e një gjuhe të madhe përmes letërsisë së tij. Mos harroni që më një herë pas këtyre veprave, Ismail Kadare botoi muzgu i perëndive të stepave, për të mbritur pastaj tek nënpunësi i pallatit të ëndrave. Do të thosha një vepër e jashtëzakonshme, një vepër që i tejkalonte të gjitha kryeveprat e letërsisë europiane, Kafkën dhe gjithë brezin e ekzistencialistëve të teatrit absurd dhe të postmodernistëve. Ky është Ismail Kadare. Ismail Kadare është pa asnjë diskutim një nga majmalet më të paarritshme të letërsisë shqipe. Pas Skënderbeut, sigurisht që Ismail Kadare është njeriu më i rëndësishëm shqiptar, me një mendje brillante, me një dimension shqiptarie të jashtëzakonshme, një punëtor i palodhur i gjuhës shqipe, një shkencëtar i jashtëzakonshëm. Më duhet të them se Ismail Kadare mbriti në letërsinë e madhe të tij jo thjesht nga një rrugë shtruar, jo thjesht nga paraardhës. Shpesh shumë shkrimtar kanë ecur në gjurmët e paraardhësve të tyre. Ka qenë e sigurt kjo gjë, sepse rruga ka qenë e shtruar. Ismail Kadare është rasti unik që nuk ecën në rrugët e paraardhësve. Ai përvetsoi të tretur të gjithë subkonsciencën letrare, të gjithë psikikën kombëtare, të gjithë psikikën letrare të paraardhësve të tij, por ai zgjodhi rrugën e tij. Është rasti unik që Ismail Kadare shtroi rrugën e tij, dhe kjo është padyshim një nga vlerat e jashtëzakonshme të tij. Kadare nuk u bë shkrimtar as prej botimit të një apo dy romane, ai u bë shkrimtar përmes talentit të tij. Kadare ka pohuar vetë dhe është një nga gjërat universale të jashtëzakonshme që ai ka thënë. Drejt liris mua më çoi letërsia. Ky njeri, ky gjeni, duke njohur në mënyrë të shkëlqyer letërsinë e antikitetit, letërsinë europiane, letërsinë botërore, duke pasur talentin e jashtëzakonshëm, i dhuroi jo vetëm Shqipërisë, por gjithë Evropës kryevepra të cilat do të mbeten në shekuj. Te ky njeri ne kemi dy gjëra shumë të rëndësishme. Kemi jo vetëm talentin e madh të një gjeniu, po kemi dhe intelektualin e jashtëzakonshëm, punëtorin e palodhur. Ky ishte një shkencëtar në të gjithë punën e tij. Kjo simbioz midis talentit të një shkrimtari dhe integritetin të intelektual të tij na ka dhënë këto vepra të mahnitshme dhe të jashtëzakonshme. Mendoni se çfarë boshësie do të kemi tani që nuk kemi Ismail Kadaren. Do të na mungojnë veprat e tij. Përse themi që Kadare emancipoi më shumë se askush letërsinë shqipe? Sepse letërsia shqipe deri në vitet 60 ishte një letërsi orientuar drejt
letërsisë sovjetike, drejt letërsisë konformiste, drejt letërsisë realizmit socialist. Kadarej ishte i pari që i theu të gjitha këto norma dhe sollin në botimet shqiptare një model të ri të letërsisë. Ju thashë në fillim, mendoni që një nga botimet e para ti ishte qyteti pa reklama. Ndërkohë që gjithë letërsia asaj kohë ishte për partizanin Velo, ishte për kolektivizimin, ishte për njeriu në ri e kështu me radhë. Ismail Kadare solli pa dyshim dritë dhe emancipim në letërsinë shqipe, sepse ishte i pari shkrimtar që solli kanunet estetike të Evropës. Letërsia nuk gjykohet as mbi bazën e historisë, as mbi bazën e politikës, as mbi bazën e shoqërisë socializuar. Letërsia gjykohet mbi bazën e parimeve estetike. Dhe Ismail Kadare ishte njeriu që nuk bëri kompromis kur në letërsinë e tij. Kjo ishte drita që ai solli, sepse sipas modelit të tij, me vjetra, me qindra shkrimtar, poet, piktor, skulptor, muzikant, ndjen dhe pan tek letërsia dhe arti ti pikërisht atë dritë që i duhej artit, atë dritë që i duhej Shqipërisë për të paraqitur si një vend dinjitos me një art dinjitos. Pra me bindje të plotë mund të themi që ai e kreu misionin e tij si shkrimtar. Sigurisht që Kadarea i plotësoi të gjitha veprat e tij. Dhe korpsi i tij dhe për fat ai ishte një shkrimtar i madh dhe prodhimtar. Por sigurisht që për njerëz të tillë, për gjenit të tillë, koha është gjithmonë e pamjaftueshme. Dhe e fundit për ta mbyllur, pse nuk e mori çmimin Nobel? Kjo është një pyetje interesante. Më lejoni të them që numri shkrimtarëve të mëdhenj të botës që nuk e kanë marrë çmimin Nobel është më i madh se numri atyre shkrimtarëve që janë në nivel më të ulët se ata që e kanë marrë çmimin Nobel. Ka shumë kohë që çmimi Nobel nuk ka vetëm motive letrare në dhënien e tij, por ka dhe motive politike, gjeopolitike, ka lobingje e kështu me radhë. Kadare nuk humbi asgjë. Ai ka veprën e tij, veprën që radhitet tashmë krahas klasikëve të mëdhenj të njerëzimit, krahas Homerit, Shakespeare-it dhe të mëdhenjve të letërsisë botërore. Kadare nisi të shkruaj kur ishte ende i ri, fillimisht poezi e më pas proz, duke u bërë prozatori kryesor shqiptar dhe prat e tij janë përkthyer në rreth 45 gjuhë të ndryshme, duke qenë kështu përfaqësuesi kryesor i letërsisë shqipe në përbotë.